Takohemi bashkëues të nderuar me aty sot në orën 14 fillimisht titujt kryesor. Studentët u rikthyen në proteste tek Ministria e Arsimit, akuzuan qeverinë se pakti për universitetin nuk i plotëson kërkesat e tyre, kundër përgjigjet kryeministri Rama. Kriza politike po del jashtë kontrollit, apeloi presidenti Meta që metone të ashpra thekson se vendi funksionon si një sistem i mbyllur partiak që pas marrëveshjes së Rama Berisha në 2008-ën. Kreu i shtetit kishte kritika të forta edhe për reformën në drejtësi. Nga Holanda, ku vjen vizitën zyrtare në prag të rekomandimit për çeljen e negociatave, kreu i kuvendit Gramoz Rruçi deklaroi se protesta e 25 majit nuk e rrezon qeverinë. Sipas tij, kërkesa për rikthimin e vizave për Shqipërinë është çështje e brendshme e politikës holandeze. Dy ditë para zgjedhjes së kreut të ri të Akademisë së Shkencave dhe akademikët janë të ndarë për të votuar ose jo kandidatin e vetëm për këtë post, ndërsa pika ku bashkohen është se akademia në këtë vend nuk duhet të shkrihet. Demokratët shtojnë presionin për nisjen e procedurave për shkarkimin e presidentit Donald Trump për shkak të dyshimeve se ka penguar drejtësinë. Përveç opozitës ka edhe republikanë që mbështesin këtë ide. Megjithatë, kongresmeni McConnell thotë se kjo nuk do të ndodhë. Luajt i dëmtuar në finalen e Kupës së Italisë, Thomas Trakosha rrezikon të mos jetë pjesë e kombëtares në dy përballjet e qershorit me Islandën dhe Moldavinë. Kedi Barre dhe Rey Manaj janë të tjera mungesa për kuqezinë. E nisim më gjërësisht këtë hapësirë informative me zhvillimet kryesore të ditës me 14 kërkesa, pankarta dhe thirrje e duam Shqipërinë si gjithë Europa. Studentët u janë rikthyer sërish protestave përpara Ministrisë së Arsimit. Edhe pse jo të shumtë në numër, studentët për rreth një orë protestuan përpara kësaj ministrie, ndaj të cilës nuk kursyen gur, flakadan dhe tymuese. Në këtë tubim, studentët shpalosën kërkesat e tyre, kundër to kërkohet përgjysmimi tarifës së masterit, rankimi programeve të studimit, pag minimale 30.000 lekë për stazhistët e mësuesisë dhe rritje të pagave të pedagogëve. Po ashtu, studentët kërkojnë përfaqësim në Senat dhe rritje të peshës së votës së tyre, si dhe reformë të kurrikulave. Sipas tyre, qeveria nuk mbajti premtimet. Mos zbatimi paktit për arsimin e lartë është arsye që ne kërkojmë rikthimin e protestave studentore. Më thëmë, po të shohësh kontot bankare të çdo studenti janë bosh, pavarësisht se u deklaruar që bursat do të kalonin çdo muaj. Kanë kaluar shumë muaj që nga përfundimi i protestave studentore dhe nuk ka kaluar asnjë pagesë e tyre, nuk janë përgjysmuar tarifat për pjesën tjetër të studentëve, të cilët ndoshta nuk janë ekselent, por ne nuk kemi kërkuar uljen e tarifave sepse janë të përballueshme, ato janë më të shtrenjtat në Ballkan. Po rikthehemi te arsyeja që ne, domethënë, patëm një stepje, domethënë që u kthyem mbrapa në datë 11 shkurt që mbyllën protestën, ishte para ishte sezoni, e dyta ishte edhe diçka që sipas qeverisë aktuale u plotësua. Gjithmonë që protesta studentore ka një farë revolte brenda vetes, ka një farë revolte për disa arsye, dhe arsyet kryesore sepse kjo revolt është akumuluar ndërmjet studentëve është arsyeja se në paktin për universitetin ishte thjesht një pakt fasadë i cili u prezantua studentëve, u prezantua një platformë me punësimit të rinjve ekselent që në vetvete është një detyrim ligjor për shtetin. Është një protestë simbolike për t'i dhënë një mesazh Ministrisë së Arsimit që duhet veprojë sa më shpejt, sepse studentët tani po fitojnë një kulturë të re dhe kjo kulturë quhet kulturë protestash. Ky organizim i studentëve nuk ka kaluar pa marrë edhe vëmendjen e kryeministrit Edi Rama si përgjigje ndaj protestës së të rinjve student. Kreu i qeverisë ka postuar në profilin e tij një video ku informonte mbi angazhimet e mbajtura në kuadër të paktit për universitetin. Nga listimi i numrit të studentëve që përfituan uljen e tarifave, punësimet e ekselentëve në administratën publike, përfshirja e tyre në programin kombëtar të praktikave të punës e deri te krijimi hapësirave për më shumë vendimarrje, ishin informacionet e shpërndara nga kreu i qeverisë në këtë video. Kreu i prezencës së OSBE-s Boshart vjen të kritikojë opozitën për protestat e dhunshme. Këtë herë ai ka vënë përballë protestave me Molotov, protestat paqësore të studentëve. Të rinjtë shqiptar udhëhoqën fushatën kundër importit të mbetjeve, fituan respekt të gjerë për fushatën e tyre të gjatë dhe vërtet kombëtare për standarde dhe kushtet në arsim.
Ka një ndryshim të qartë mes një fushatë të vazhdueshme protestash paqësore, aktive, të sinqerta e vërtet popullore dhe një numri relativisht të vogël njerëzish që sulmojnë policinë me koktejle Molotovi dhe dëmtojnë pronën publike dhe private. Ndaj ambasadori Boshart kishte një thirrje për ligjvënësit brenda dhe jashtë parlamentit. Qeveria ka nevojë për opozitë demokratike më serioze dhe më efektive. Qeveria ka nevojë të sfidohet dhe kritikohet. Ajo ka nevojë të shtyhet drejt reformave që synojnë shqiptarët, shpreh Boshart, i cili mbetet ambasadori më kritik ndaj aksionit të opozitës. Presidenti Ilir Meta fori me tone kritike për krizën politike që sipas tij ka rënë tek ndryshimet kushtetuese të vitit 2008. Meta ju përgjigjet ashtu të gjitha tyre që kërkojnë pse nuk u në një tryezë dialogu Lulzim Bashën dhe Edi Ramën. Ai nuk i kurseu kritikat për reformën e drejtësisë dhe misionin Euralios në veçanti. Ndryshimet kushtetuese të vitit 2008 shua në grevuri e Ilir Metën, sot presidenti Republikës, ai gjen aty rënjët e krizës politike ku ndodhet vendi. Ja hoqim gjitha vitet. Kontroll, balans, llogaridhënie dhe kaluam nga një sistem parlamentar, akoma shumë kemi në rubrikë parlamentare, kemi kaluar në një sistem të mbyllur partiak. Të gjithë e pyesin çfarë bën kreu i shtetit për të ndihmuar dialogun. Presidenti i Republikës nuk mund të ulë tavolinë dy njerëz apo tre njerëz që thonë ne nuk ulej me këtë se është kryeministër apo si kryeministër, apo edhe me dikë tjetër që thotë që 30 qershori do të jetë një ditë të suksesi e madhe për demokracinë. Me gjendjen e reformës në drejtësi është i pakënaqur. Nëse do të ishte vërtet një sukses, Shqipëria as një minutë nuk do të ishte pa gjykatë kushtetuese. Pa përgjegjshmëri totale, përfshirë dhe partnerë ndërkombëtar. Presidenti akuzon Euralius, misionin këshillues të BE-s, se ka refuzuar kërkesën e tij për ta ndihmuar në gjetjen e një zgjidhjeje. Euraliusi çon përgjigje zyrës së presidentit që ne në takimin nesër nuk vim dot, se ne jemi mision teknik. Pra, jemi mision teknik, do të thotë që kemi marrë porosi politike. Unë nuk e di dhe sot se nga kush u mor kjo porosi politike. Të kërkon presidenti i Republikës një gjë, ta kërkon zyrtarisht, ta kërkon për të mirën e përbashkët, për një reformë që kemi bërë gjithë bashkë. Meta nuk e fshesh gënjimin nga ekspertët europian. Po mirë, kjo radhë se si jep, kam një pyetje për gjithë ju. Një vërtetim. Një kryetar i shumë nderuar të Komisionit të Ligjeve për të zgjedhur një institucion që nuk ekziston në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, në kundërshtim të hapur me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Kjo nuk mund të jetë drejtësi europiane. Dhe për gjitha kritikat e deklaratat e bëra sot nga presidenti Meta, ka reaguar dhe kryeministri Rama vetëm pak çaste më parë përmes dy postimeve në rrjetin social Twitter. A e pengon mungesa e gjykatës kushtetuese? Presidenti i Republikës të mbrojë datën e zgjedhjeve që sipas kushtetutës ai e ka dekretuar. Fal vetingut, gjykata kushtetuese është sot një djep bosh pa shejtanin brenda. Kjo është më shumë se gjysma e një pune të madhe që kërkon durimin dhe kohën e saj. Pa diskutim, presidenti ka të drejtë kur thot djegje e mandateve është e papranueshme, po dhe më i papranueshëm është përbetimi për të djegur zgjedhjet. Se dim opinionin e presidentit për këtë dhe bashkë me kritikat e tij, mezi e presim apelin e vonuar në mbrojtje të 30 qershorit. Ka qenë ky reagimi vetëm pak çasteve më parë i kryeministrit Rama në një përgjigje për deklaratat e bëra më herët gjatë ditës nga presidenti Meta. Dhe në fakt, këto deklarata kreu i shtetit i bëri në një aktivitet të organizuar në Tiran nga qendra Marshall lidhur me sfidat e sigurisë në Ballkan. Në fokus ishte dialogu mes Kosovës dhe Serbisë, ku ish presidente Tatifete Jahjaga dhe Bujar Nishani, si kurse dhe vetë presidenti Meta, dënuan tezat për ndryshim kufinjsh në rajonin tonë, ndërsa ministra e mbrojtjes Olta Gjaçka theksoi ndikimin rus, ndaj të cilit imun nuk ishte as Austria. Për ne është qetësuese fakti që Serbia vazhdon të luaj lojra të dyfishta në relacion me Bashkimin Evropian dhe me shtetin rus. Në njërën anë bashkëpunimi i tyre në fushat të ndryshme, e sidomos në aspektin ushtarak, me Rusinë vazhdon të rritet, shpesh i përcjellur me deklaratat e fuqishme kundër NATO-s. Dhe në anën tjetër, në takimet e tyre me përfaqësuesit e Bashkimit Evropian në Bruksel, pohojnë të kundërtën. Prandaj, është rëndësishme që Bashkimi Evropian
dhe beja të jetë vetëdijshme për këto zhvillime dhe të veprojë në linjë me mbrojtjen e interesave tona të përbashkëta, e që janë mbrojtja e vlerave demokratike dhe ruajtja e paqes dhe sigurisë në të rajonin Evropës Jugullindore. Në këtë drejtim, Bashkimi Evropian, përkundër zhvillimeve të brendshme, duhet të shfaqë përkushtim real për integrimin e Ballkanit Perëndimor. Dëgjojmë shpesh, por pse të mos bashkohen gjithë shqiptarët? Apo jo? Po, natyrshëm, pse të mos bashkohen gjithë serbët? Natyrshëm, pse të mos bashkohen gjithë kroatët? Natyrshëm, pse të mos bashkohen gjithë bosnjakët? Dhe këto delirime, gjoja patriotike, në fakt më shumë se sa folklorizëm, janë një diabolizëm i gjallë. Është i përpjekje e politikanëve autoritar për të shmangur nga llogaridhëniet e brendshme dhe për të provokuar tema të cilat spostojnë vëmendjen e opinionit, përgjegjësitë e tyre dhe shpesh e bën këtë në mënyrë të koordinuar. Është tjetër të thuash atë që bëri Franca me Gjermaninë pas luftës që nxorën mësime. E kështu me radhë, është tjetër të thuash që kemi dy popujt më dhe në Ballkan. Pse? Sepse në Ballkan çdo popull është më i madhi në botë. Shikoni këngët, shikoni historinë, asnjë nuk pranon që tjetri është më i madh. Duke qenë se ky dialog Serbi-Kosovë u kthyen në simbolin e një procesi të themelimit të vlerave perëndimore edhe në Ballkan, me sa duket, për këtë shkak u targetuan për të infektuar, dramatizuar, stopuar dhe madje devijuar tërësisht nga gjeneza e tij, e për të shëndruar në një mutacion që çonte jo tashmë drejt paqësimit dhe bashkëjetesës, po drejt kutisë Pandorës. Janë përpjekje që synojnë avancimin e agendave që bien ndesh me ato që janë prioritetet tona, që bien ndesh me agendën e integrimit evropian dhe që në thelb synojnë të dobësojnë themelet e modelit politik, ekonomik dhe shoqëror që kemi zgjedhur të ndërtojmë vendet dhe shoqërinë tonë. Ngjarjet e ditëve të fundit, fjala që bien, një nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian, na treguan fare qartë se askush nuk është imun ndaj këtyre përpjekjeve apo ndaj këtyre influencave. Kryeparlamentari Gramoz Rruçi deklaron se takimet në Holandë kanë qenë pozitive për Shqipërinë dhe rezoluta e rikthimit të vizave është një çështje e brendshme politike. Rruçi foli edhe për situatën politike në vendin tonë, zgjedhjet, qeverinë tranzitore dhe qëndrimet e opozitës. Pavarësisht nga jehona mediatike që ka që Holanda është një vend skeptik, me bashkëvizetuesit me këta partnerë që neve takuam, gjetëm një mirë kuptim të plot dhe me shumë objektivitet ata deklaruan që neve po presëm të mbarojnë zgjedhjet e parlamentit evropian, po presim dhe po ndjekim me shumë vëmendje dhe me zi presim se cili do tjetë rekomandimi që do të bëjë Komisioni Evropian. Sigurisht që në Shqipëri një çështje që ka marrë më shumë vëmendje e publikut është e shtuquajturi debat dhe rezolut që kanë zgjedhur parlamenti holandez lidhur me ndërprerjen e vizave për shqiptarët. Ishte një gjë e zakonisht e mirë që vetë juve keni ndjekur në afër, që një nga deputetët u shprehapur dhe qartë që megjithse unë kam diskutuar për këtë rezolutë, megjithse kam votuar pro kësaj rezolute, unë kam qenë ndërgjeshëm që para se të diskutoja dhe para se të jepja votën, kjo gjë është e paralizueshme. Pra që është një gjë politike e brendshme. Zoti Rruçi, si do i paraqiteni ose si ja keni argumentuar partnerëve ndërkombëtar faktin se në Shqipëri në 30 qershor mund mos bëhen zgjedhje siç lideri i opozitës pretendon? Ju e keni ndjekur nga afër takimet që unë kam pasur, ato kanë qenë të hapura dhe me bashkëbizetuesit e mi në të gjitha instancat kjo pyetje nuk më është bërë në asnjëri. I
e-learning është platforma që nis aplikimin në sistemin e shëndetësisë duke synuar rritjen profesionale të mjekëve shqiptar dhe digitalizimin e këtij sistemi. I pranishëm në konferencën ku bë publike kjo platformë, kryeministri Rama përcolli një mesazh të qartë për bluzat e bardha. Nuk do të lejojmë më vazhdimin e aktivitetit të mjekëve që nuk kalojnë nga edukimi i detyruar në vazhdim që është i sankcionuar në ligj. Dhe koha e atyre krediteve të marra me vërtetime falso apo me lloj-lloj artikujsh edhe kontributesh pa lidhje mbaron me këtë sistem. Dhe ky sistem i jep mundësinë gjithëve që realisht të shkojt në një nivel tjetër, pasi ka dhe një komoditet absolut, është i aksesueshëm nga një laptop, ku do ku ndodhesh, mjafton të kesh qasje në internet. Reforma e socialistëve për Akademinë e Shkencave dhe kandidatura e vetme Skënder Gjinushit këndar në qendrime akademikët, më 24 maj, ata do të marrin pjesë në zgjedhje, ndërsa pak ditë para votimeve, disa prej akademikëve kujtojnë se reformat e qeverive ndër vite vetëm e kanë dëmtuar këtë institucion. Ky është vendi ku puna nuk matet me orë dhe as me ditë. Për shumicën dërmuese, nuk mjafton e gjithë jeta dhe pjesë e shkencës nuk bëhen dot. Në Shqipëri janë 44 akademik dhe rreth 1000 kërkues shkencor, këta të fundit kryesisht në universitete. Janë kategoria më e padukshme në publik, por më të sulmuarit nga politika. Por vitet e fundit, Akademia e Shkencave është goditur nga qeverit me pretendimin për reformim. Një përpjekje të tillë bëri Sali Berisha në 2007-ën, ku Akademia u kthye në institucion honorifik dhe u shkri në institutet kërkimore. Në atë kohë, akademiku Kristof Rashri e cilësonte një reform shkatruese. Akademia e Shkencave është shndëruar pik për pik në një shtab pa ushtri. Në një zyrë që pret të promovoj vepra që i shkruajnë jo akademikët, të përkujtoj për vjetoret e të vdekurve dhe të lyp poshtë e përpjet ndonjë katsi dhe nga donatorët dashamirës për të organizuar ndonjë konferencë shkencore. E përse? Vetëm për shkak të mendjes së një udhëheqësi dhe jo të faktorëve madhor të cilat mund ta detyronin shtetin të vinte kazmën e institucioneve shkencore. Akademia po vinte në pikpyetje ekzistencën, ndërsa drejtuesit e saj ndronin vendet në periudha zgjedhjesh pas një rivalitet. Pas kësaj situate në 2017-ën, kryeministri Edi Rama njofton shkrirjen e akademisë dhe ndërprerjen e financimit. Beqir Meta thot se Akademia e Shkencave nuk ka pasur kurrë një periudhë të artë, pasi ka qenë në presionin e politikës dhe mungesës së fondeve. Akademia ka qenë sigurisht në presionin e vazhdueshëm të politikës, në emrin e reformave sigurisht. Reformat janë një fjalë e madhe, janë gjë e mirë, por a janë vërtet reforma? Këtë tregon koha. Dhe tani ka treguar koha që nuk e i pas reforma të thashtë të gjërave themelore të këtyre institucionet që e kërkojmë të i fuqizojmë. Para zgjedhjeve të 24 majt për kryetarin e ri të akademisë, Skënder Gjinushi është kandidati vetëm për këtë post, por njerë është edhe autori reformës. Por akademiku Artan Fuga, aktiv në postimet e tij në Facebook, e cilëson fars procesin e zgjedhjeve dhe reformën e socialistëve në Akademinë e Shkencave. I drejtohem kryeministrit Edi Rama, i drejtohem kryetarit kuvendit Gramos Ruçi, duke denoncuar këtë akt të paprecedent, që merë në përkëm çdo konsultim para prak, ligjor për kuadrin rregullues të arsimit, shkencës dhe akademisë shkencave e universiteteve. E ndërsa në 24 maj akademikët do të ndahen për të votuar ose jo kandidatin e vetëm për kryetar, Skënder Gjinushi, pika ku bashkohen, ose Akademia e Shkencave në këtë vend nuk duhet të shkrihet. Demokratët shtojnë presionin për nisjen e procedurave për shkarkimin e presidentit Donald Trump për shkak të dyshimeve se ka penguar drejtësinë. Përveç opozitës ka edhe republikanë që mbështesin këtë ide. Megjithatë, kongresmeni McConnell thotë se kjo nuk do të ndodhë. Çdo gjë në Washington lidhet me këtë zhvillim. Drejtuesja e dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi kundër presidentit Donald Trump, dy liderët më të fuqishëm të Amerikës do të përballen sërish në atë që po konsiderohet një test që mund të sjellë implikime për të ardhmen e Shteteve të Bashkuara.
Pelosi është ngarkuar me shumë presion përpara takimit me Trump në shtëpinë e Bardhë për shkak të kërkesave të shumta të demokratëve për nisjen e procedurave për shkarkimin e presidentit. Mendoj se duhet të nisin procedurat për impeachment, nuk na ka mbetur zgjidhje tjetër. Duhet të jemi të sigurt që të avancojmë sa më shumë të jetë mundur me kërkimet dhe nëse drejtohemi te procedurat për shkarkim, ne do ta bëjmë atë por hap pas hapi. Përveç demokratëve ka edhe republikanë që e mbështesin këtë kërkesë. Mendoj se është e përshtatshme ta bëjmë atë. Megjithatë, lideri i republikanëve në Kongres thotë se shkarkimi i Trump nuk do të ndodhë. Çështja është e mbyllur dhe dhoma e përfaqësuesve mund të bëjë çdo doj dhe ne do t'i shikojmë ata. Nuk mendoj se ngacmimi i presidentit është një mënyrë e mirë për të marrë pjesë në zgjedhjet e 2020-s, por kjo mbetet në dorë të deputetëve. Ndërkohë Trump kritikoi demokratët së fundi dhe u tha që të heqin dorë nga pretendimet për një rishikim të hetimit për lidhjet e dyshuara me Rusinë, pasi sipas tij nuk ka pasur bashkëpunim mes ekipit të tij të fushatës dhe zyrtarëve rus. Për shkak të protestës së dhunshme dhe kundër përgjigjes ashpër të policisë, 6 persona humbën jetën në Indonezi. Manifestimi u organizua nga opozita për të kundërshtuar rezultatin e zgjedhjeve. 6 të vdekur dhe mbi 200 të plagosur, është ky bilanci tragjik i protestave të dhunshme në kryeqytetin e Indonezisë. Qytetarë të shumtë manifestuan kundër rezultatit të zgjedhjeve të përgjithshme pasi komisioni zgjedhor shpalli fitues presidentin në detyrë Joko Widodo me 55% të votave. Situata përshkallëzoi me dhunë dhe përplasje të ashpra mes protestuesve dhe policisë, e cila përdori tej mase gaz lotësjellës, por edhe armë të tjera. Parawowo Subianto pretendon se zgjedhjet janë manipuluar gjerësisht dhe kërkon që të sfidojë rezultatin e votimeve, duke ngritur padi në gjykatën kushtetuese. Autoritetet justifikuan veprimet duke thënë se u qelluan për vdekje vetëm ata që nxitën dhunën dhe trazirat. Armët e tyre ishin mbajtur në magazina, prandaj është e pamundur që ushtarët të kenë vrarë civil gjatë protestave. Viktimat ishin kriminal dhe jo protestues, pasi ata sulmuan stacionet e policisë, dogjën makina dhe e krijuan kaos. Megjithatë, ndryshe mendojnë qytetarët. Protesta duhet të jenë paqësore, por forcat e sigurisë na provokuan. Vëllai ynë u vra pasi u qellua me plumba. Qeveria indonezisë gënjen kur tha se nuk përdori armë kundër nesh. Ndërkohë opozita dhe qytetarët shprehen se protestat do të vijojnë. Veç stolit të trajnerit, Juventus ka nisur intensivisht tratativat edhe për afrimet e reja në skuadër. Ylli Lazios Milinkovic-Savic është sërish në radarët e bardhezimve, një lojtar që është kërkuar me ngulme dhe sezonin që po lëm pas. Sezoni 24-vjeçarit erdhi në rritje duke u bërë protagonist me golin e tij në fitimin e Kupës së Italisë dhe duke u shpallur mes fushor i vitit në Serina. Milinkovic-Savic është një nga prioritetet e mesfushës së Juventus gjatë kësaj vere me zonjën që ka gjetur akordi me klubin Lazial dhe është gati të derdhë 100 milion euro për prishjen e kontratës së futbollistit. Tashmë zyrtare, sulmuesi i Arsenalit Henrik Mkhitaryan nuk do të luajë në finalen e Europa League ndaj Chelsea-t më datë 29 maj. Arsyet janë politike për shkak të marrëdhënieve që ekzistojnë ndërmjet Armenisë, vendit origjinës së futbollistit, me Azerbajxhanin, vendit ku do të zhvillohet finalja. Sulmuesia komunikoi vendimin shokëve të skuadrës, të cilët e duar trokitën. Edhe pse Bakuja zyrtare kishte njoftuar si ndryshe nga bashkombasit e tij, futbollisti mund të hynte në Azerbajxhan. Për arsye sigurie, Arsenal dhe 30-vjeçari vendosën që kjo të mos ndodhë. Kemi ardhur këtu në fund, ju kujtoj edhe një herë titullin kryesor. Studentët u rikthyen në protestë tek Ministria e Arsimit, akuzuan qeverinë se pakti për universitetin nuk plotësoi kërkesat e tyre, kundër përgjigjet kryeministri Rama. Kriza politike e po del jashtë kontrolli, të apeloi president Meta që maton të ashpra thekson se vendi funksionon si një sistem i mbyllur partiak, që pas marrëveshjes së Rama Berisha në 2008-ën, kreu i shtetit kishte kritika të forta edhe për reformën në drejtësi. Nga Holanda, ku vjen vizitën zyrtare në prag të rekomandimit për çeljen e negociatave, kreu i kuvendit Gramos Rruçi deklaroi se protesta e 25 majit nuk e rrezon qeverinë. Sipas tij, kërkesa për rikthimin e vizave për Shqipërinë është çështje e brendshme e politikës holandeze.
Dy ditë para zgjedhjes së kreut të ri të Akademisë së Shkencave akademikët janë të ndarë për të votuar ose jo kandidatin e vetëm për këtë post. Ndërsa pika ku bashkohen është se akademia në këtë vend nuk duhet të shkrihet. Demokratët shtojnë presionin për nisjen e procedurave për shkarkimin e presidentit Donald Trump për shkak të dyshimeve se ka penguar drejtësinë. Përveç opozitës ka edhe republikanë që mbështesin këtë ide, megjithatë kongresmeni McConnell thotë se kjo nuk do të ndodhë. Luajti i dëmtuar në finalen e Kupës së Italisë, Thomas Trakosha rrezikon të mos jetë pjesë e kombëtares në dy përballjet e qershorit me Islandën dhe Moldavinë. Kejdi Bare dhe Reimana janë të tjera mungesa për kuqezim. Përpara se të ndajmë si gjithnjë, ju kujtoj se për zhvillimet më të fundit mund të na ndiqni edhe në faqen tonë zyrtare në internet @dysjen.com dhe në rrjetet tona sociale. Bashkëndajemi këtu në rrugëfshi. Unë jam Denisa Pasholli dhe ky është A2 Sot në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e A2 Sot, klikoni subscribe.